Me aparatin e tij fotografik ka fiksuar në celuloid për disa dekada me qindra e mira portrete qytetarësh Durrësak dhe momente nga jeta e qytetit të tij të lindjes. Mbrëmjen e së mërkurës u prezantua vetëm një pjesë e vogël nga arkiva personale e mjeshtrit Durrësak të fotografisë Esat Hafizi. Qendra muzeore Durrës në bashkëpunim me Casa Museo sollën para artëdashësve një ekspozit me fotografi, video dhe instalacion nga arkiva e periudhës 1954-1967 e fotografit të njohur. Përmes imazheve të fiksuara në celuloid, Hafizi ka sjellë përbash qytetarët e tij një pjesë të vlerave historike dhe trashëgimisë kulturore qytetare të Durrësit. Ideja e këtij ekspozite ka qenë prezantimi i një arkive fotografike shumë të pastër, të cilën ai ka ruajtur me një devotshmëri dhe kujdes ndër vite, pasi vetë fotografia datojnë në vitet 54 deri në 67. Në këtë ekspozit do të shihni një pjesë të vogël të portreteve të cilët ai ka realizuar në studion e tij Foto Studio Liria. Promovojmë edhe një trashëgimi kulturore që ai ka lënë, një trashëgimi arkivore, e cila është duke u zhvilluar nga pasardhësit e tij. Janë një copë historisë së qytetit që shpaloset përmes këtyre portreteve. Narrativat janë të shumta, që nga elementet e stilit edhe të shpresë individuale të autorit, por edhe nga dëshmitë që ai sjell. Trashëgimia e pasur arkivore e mjeshtrit Durrësak të fotografisë është lehtësisht e vizitueshme nga vendasit dhe të huajt në apartamentin e Hafizit, që menaxhohet nga pasardhësit e tij. Shumë nga të pranishmit në ekspozit evidentuan rëndësinë historike dhe artistike që kanë evente të tilla, pasi ato shërbejnë për të shpalosur për publikun e gjerë një pjesë të vogël të historisë së Durrësit, evoluimin e tij në vite dhe dekada, dhe njëkohësisht për të dokumentuar jetën qytetare në dekadat e pas luftës në qytetin mbretëtar.